Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini sërish në Përputhen që nis më një herë me shumë diskutime. I dëgjoj të gjithë protagonistët që flasin që në hyrje të programit, me sa duket kanë shumë për të thënë. Në fakt do të kemi takime të tjera sot për të diskutuar këtu në studio, por fillimisht ju përshëndes të gjithëve. Përshëndetje Arjan Konomi. Përshëndetje. Do të kemi sot fillimisht takimin e Alesias me Albin. Një takim në fakt që mezi e kemi pritur pas gjithë situatave që kene kaluar minutë dy sa në një moment na u duk sikur kjo marrëdhënie u prish tërësisht. Megjithatë ishte Alesia ajo e cila i kërkoi Albit të qëndronte po prapë në program, të kishte një mundësi të dytë për t'u njohur më shumë me njëri-tjetrin, edhe t'i linin pas të gjitha ato. U mbyll shumë bukur në fakt, edhe ai i prajmë me kërcimin e të dy protagonistëve, Alesias edhe Albit. Ndërkohë sot kemi takimin tuaj. Çfarë presim? Është një takim sqarues apo çfarë? Është një takim serioz, Bora, që ta dinim dhe ne se ku ishim dhe a bërim mirë Albi që ndejti e pranovi gjithëm. Me zi presim ta kuptojmë edhe ne përgjigjen tuaj. Takim serioz, sigurisht patëm gjëra për të folur, por që ka gjasa për mirë. Okej, okay, mirë. Ndërkohë që shumë vajza janë pjesë të këtij programi dhe sigurisht edhe shumë takime këtu në program, ndaj deri në pjesën e fundit të programit kam përshtypjen që do të çojmë një pjesë edhe nga takimi i Azemit me Rushën, por kemi kohë deri atëherë. Fillimisht do të ndalemi tek Alesia edhe Albi. Përpara kësaj, unë juftoj të merrni nga një natyral, të bëjmë gëzuar me natyral këtu në studio si gjithmonë, ushqim të shëndetshëm me lëngjet natyral 100%. Këto lëngje janë dhurata më e mirë nga natyra. Lëngjet natyral 100% nuk përmbajnë asgjë tjetër përveç se frutave, prandaj preferohen të konsumohen nga të gjitha gjeneratat dhe në çdo kohë, të prodhuara nga Frutex Suarek. Jemi gati tani të shohim pjesën e parë të takimit të Alesias edhe Albit. Sa më djelë serios, po. Sa më djelë serios, jo. Se duke më djelë serios. Shumë se që duhet, po mirë që më duhet. Aha, më shumë se që duhet, po ashtu jam, serios jam. Si e ti? Ti jemi në sinqert... Mas vetë se disi jam. Never regret, Albi. Ne, never regret, po... Ti e di shumë mirë që si shkuin që vetë mes nesh. Ti e di shumë mirë se si isha unë, që kanë shkuar gjërat ashtu. Se si ishe ti, se si reagova unë. Se si nuk ditet me ulje nerva. Unë të ulja nerva ty, po ti mua, sigurisht nuk doja që... Pikërisht, nuk duhet të ishte një kundër përgjigje, po duhet të ishte një përgjigje pak më e butë që dhe unë të reflektoja aty dhe mos të agravoja shumë. Si mund të reflektoj dikush, kur në një fjalë të parë, ti këtë në atë përgjigje të stële hapsirë farë të flasë, të lije. Hapsirë të flasësh. Të ditë, është ngretë për të parë. Ashtu. Sigurisht ngretë për të parë. Edhe unë kam në mbojtë të shofë. Ishe venduar të ishe u deklarove. Kur thash unë që është deklaratë të shpejt, nuk më një, nuk e di se si jam e nerva unë. Unë nuk pendohem për deklaratën që bëra. Po unë nuk e mërëtoj. Dua të shofë si do sillesh, dua të shofë si do reagosh. A do kesh më këto shpërthimet e tua, kështu që herë tjetër do marrë një mburoj shumë e vete, do marrë një mburoj shumë e vete. Po pa carove prap, nuk bëjë përgjësi. Duhet komunikoj. Jo më kohët unë, pa mërësi se që kërë reagimet, ti e di shumë që unë të kam ardhë për të folër. Alesia, që ke? Po, sa në momentin shumë unë isha ti... me nerva, ti fike është një lambat e... Po, sa që nuk ishte momentin për të folër në atë moment. Në shkrimë. Gjelet për të parë. Ah, gjelet për të parë. Me shaka. Për derë sa unë, tha që duat të të njohëm, dhe duat të të kema akoma në program. Që do të njohë, edhe të mbajta aty, me zorë, se do da ike. Që njohër dhe i tani. Albi, ishtë një gjërat shumë të shpejta, edhe momentin që filloj marrë një presion, filloj e ashtoj 10 fish vetesh, duke i menduar gjërat, e kupton? Pse doja të më mbaj akoma aty brënda? Të të njifja. Të të njifja. Akoma më shumë. Edhe t'ja vërtetoj e më ndjestime që kam bërë gabim që t'kam thënë ato dhafe. Po vetëm ato fjallë, më falë. Vetëm që të më njifje? Edhe për shkak kimis shumë fort që kemi pasur bashkë. Kemi pasur? E kemi pasur, se tani... Oh?
Është më shumë shehur. E ke apo se ke? Nuk ka është më shehur. Ti e ke apo se ke? Po të pyes unë pari, kështu që po ndua të përgjigjesh. Jo, të takon ty të më përgjigjesh se rast. A harrova përgjigjja jote ishte që ti se meritoje. Harrova. Harrova. Do të fillojmë ironin pastaj do të dalësh nga vetja. Ishte, nuk ishte kur, ishte ngacmim. Në mënyrë negative po, në mënyrë pozitive është shumë të heqëse. Shmang fare asaj që të thash. Mirë, të zdo. E ke, apo nuk e ke? Si e ndjente? Do të gjoj. Unë duhet të di se si e ndjente. Nuk e di. Qëne, Albi, po më habit, me ndoj se ti ndjeqër atë. Ashtu? Ashtu. Të njës, nuk po e ndjejmë, ashtu të që ndje. Do të bëja një pytje. Në lidhe me familjen të ndër dhe në këtë rast, me motrat dhe me babin të në. Si e kanë para ta gjithë situatë? Qa të kanë thënë? Mirë, na e thatë që në fillim që do t'ishte një takim të qarues kë me ju të dy, me gjitha të në një formë të tilë nuk e prisim. Mariana, të duke shënë këshu tamam një qift tipik të dashuruarish që po pajtojnë me njëri tjetrin pas një zënkë. Edhe ajo kimia që e kemi folur shpesh këtu në studio me Salvit edhe Alesjas, unë dhjetë dhe këtu, në pajtimin e tyre ose në sqarimin e tyre. Sqarimi dhe pajtimi ishte shumë i bukur dhe tamam kujton ato çiftet që kanë probleme dhe krijon atë paqen apo atë gjetjen e zgjidhjes së konfliktit të gjuhës së përbashkët. Por në këtë takim që pash, nuk e di diçka më përcolli jo të mirë. Çfarë? Nga anët e dyve, mu duken sikur nuk ishin shumë të sinqert me veten e tyre. Nuk jam dakord me Arianin dhe kjo pjesë. Si? Nuk jam dakord që nuk ishim sinqert me veten tonë. Mos harro që vinim në atë takim mbas debatet shumë të forta, mbas deklaratave shumë të forta. Sigurisht dhe nga ana ime gjë që Alesja është koshiente, nuk është se jam 100% i qartë apo i pastër në mendime, dhe normalisht, sidomos që vinim në atë takim fillim takimit, kisha pyetje, kisha pa ato pasigurit e mija që vazhdoj akoma, ti kem, po jo që nuk ishim të sinqert në veten. Unë jam shumë i sinqert në veten dhe jam shumë koshient që dhe tani momentalisht në raport me Alesjan, nuk është se ndodhi pi takim dhe çdo gjë midis nesh është atje ku e lam pas dyta takimeve të para. Është një lloj ngërçi i cili pretendojmë që të dy që ta rregullojmë me kohën nëse është për të rregulluar, nëse duam ta rregullojmë. Me gjitha ato përmëndët edhe familjet, po themi. Albi madje po pyeste Alesjan se qëfar mendoj familja jote për këto vështërësit që ju po kalonit me njëri tjetrin. Ti e mbylle me një busqeshje në fakt të pjesë, po këtu në studio do në esë qarosh. Si e pa familja jote? Ata ishën bështetës nga mënyra se si ndodhin gjërat, edhe më thanë që të qetësohesha dhe mos të shikoja gjërat në atë lloj prizmi, dhe më bështesin shumë Albin për gjithën, dhe i besonin shumë edhe ndjenjave, deklaratës, çdo lloj gjëje. Dhe në një farë forme ata më bën që të vija në vete dhe të reflektoja për gjitha gjërat. Kjo do të thotë që edhe familja jote e shihte situatën me Albin, po themi që kishte të drejtë edhe nuk është se sa dosh mundohesh atja shpjegoja, thoshën nuk është ashtu siç ti po e shikon gjërat, thjesht hap syt dhe reflekto. Po pse ndodhi kjo? Pse ti ishe në errur syt ty, po themi? A kishe dikë tjetër nga rrethi yt që ndoshta mendonte si ti? Pak dyshime kisha bora, se ishte deklaratë shumë e shpejt dhe nga kjo gjë më nisa ti mendoj gjërat. Pra vetëm ti ishe që mendoj e kështu, apo kishe edhe njërës të tjerë që mendoj e shtetje? Një shoshën time dhe fillova t'ja mbusha ta sa i mëndi që gjozë është kështu si që po the mund, nuk ka shanse t'je ndryshe dhe isha ashtu si që përpat. Ose në ka marë syri kesh. Po, syri kesh. Po edhe kjo ka mundësia e shumë se ju kemi komplimentuar me një herë, se ju kemi parë me njëri tjetrin. Albi, po familia jote që farë këta për situatën? Ti jemi sinqertë, me kam përmëndur dhe në takim që mba si morën vesh, unë mendosa të qëndrojnë program, kam batu një debat shumë fort në familjen. Edhe jo më larë se sa sot në mëngjes kam pasur komunikimin e parë. Vetëm prej qëndrimit që ti vendose të vazhdosh të qëndrosh në program? Kjo do të po, të që... Jo për qëndrimit që vendose të qëndroj në program, po mishte më shumë në raport me Alesjan, për marrëdhënien. Sepse duke parë reagimet që kishte bërë ndaj meje, duke parë edhe deklaratën time dhe vendimin që të dilja nga programi, u mundova t'ja shpjegoja,
Por e di shumë mirë që siç ka ndodhur në çdo zgjedhjen time dhe në çdo vendim timin, ndoshta ajo që në fillim, por herët avon janë gjithmonë krame dhe kuptojnë zgjedhjen time. Dhe prandaj vendosa dhe të qëndroj për të vërtetuar, domethënë që dua të jap Alesjas edhe marrëdhënies një mundësi për të parë nëse vërtet ajo që nisi ishte ajo që bukur sa nisi apo. Po pse nuk donen ata që ti të vazhdoje të qëndroje për ta vazhduar këtë njohje me Alesjan? Po sepse reagimet e Alesjas nga shumë që ndoshta ti po bën tepër për Alesjan. Po, dhe kjo ka qenë madje edhe gjatë puntatave para se të vendosja për të larguar, shpeshherë kam pasur kontakt me ata. Dhe i mendon madje më thoshte shpesh çai ke bër, çfarë pse janë ato reagimet e saj ashtu dhe ndjesha të keq ndonjëherë thosha si kam bërë asgjë, po atëherë çfarë ka? Dhe ishte shumë e çuditshme. E shikon Albi që kisha të drejtë atëherë kur perceptova që nuk ishe shumë i sinqert me veten aty, sepse kuptova që kishe diçka tjetër dhe paska qenë kjo. Okej, okay, pamë tash kam, okej, okay, një ndër arsyet që un jam, domethënë konfuz, i paqartë, i ngarkuar, është sigurisht edhe kjo pjesë që diskutojmë. Alesja. Sinqerisht bëra më shumë keq ka nga mënyra se si un jam ndier dhe si jam shprehur kundrejt Albit edhe që i kam shkaktuar edhe këtë gjë në familjen e tij, se nuk është e pakt kjo gjë që po thot Albi, edhe i kërkoj shumë ndjesë për gjithë reagimin tim që kam bërë kundrejt Albit, po thjesht më kuptoni. S'doja gjë tjetër. Kemi nevojë për kohë ta njohim njërin tjetrin. Patjetër që po, dhe kohën do ta keni të mjaftueshme për të njohur me njëri tjetrin. Edhe këto momente të tilla kanë përshtypjen prapë ju ndihmojnë për të njohur më tepër me njëri tjetrin, edhe pavarësisht se Albi duket pak natyrë që aq tolerante sa mund të duket në një pjesë, aq edhe duket sikur mezi ka përcen situata të tilla, pavarësisht se e theksoj shërbejnë për njohjet më tejshme. Shiko, është e vërtet që jam shumë tolerant, por në një herë kur gjithë përkushtimin, dashamirësin, mirësia dhe të gjitha të kthehen si që më kthehen, sigurisht nuk është e letë. Por që pavarësisht saj, unë kam e pruar me ndjesit, e kam të ndë një herë Bledit kur më ka pyetur, nëse do dëgjoja mendjen, do kisha dalë. Nëse do dëgjoja zemrën, do qëndroja. Zemra të ta të qëndrosh. A mendon Albi se në gjithë sillen tënde që ka njohje me Alesjen deri sot ka pasur një dozë të madhe egoizmi në anën tënde? Egoizmi? Pavarësisht të gjitha gabimeve që mund ketë Alesja. Nuk e besoj egoizmi. Në që sens egoizmi? Në sillen tënde në lidhje me Alesjen. Aspak, nuk e beson, jo. Nuk e beson. Se unë mendoj që ka një dozë të fort egoizmi, që në njerë nuk është edhe gabuar, por të bën t'i qosh gjërat në fund, ose t'i bën të shkatërosh ato. Është në natyrën time, më falë, Arjan, në përgjithsi, jo vetëm në marrëdhënie me Alesjan, por në përgjithsi në çdo lloj marrëdhënie, jam pak në natyrë ekstremiste, në sensin nuk njoh vijën e mesme. Do të thënë, o gjithçka, o asgjë. Edhe kam pak të problem, ose i jap shumë dhe i jap që në fillim dhe i jap të gjithë. Në këtë sens duhet të them, ose po, në kuptimin e gjërë të fjallës, po ja të shpigoj ju. Erdi Alesja në audicione, ti e njofte, e përqeve, ju afrove, ja shprehe situar simpatin që kishe për të. Filoj programi, hyrim program, dole me të, ishe shumë mirë, bërë takimin e dytë, gjithçka ishte shumë bukur, dhe ti po kënaqe vetën tënde me tërë këtë situatë. Ai lëm Alesin. Po nuk jam dakord te kjo, po kënaqe vetën time atë. Jo, po s'ka gjë keqe se njeriu merr kënaqësi. Jo, merr kënaqësi, po është kënaqësi reciproke ajo Arjan. Po pra, dakord, po marrin pjesën tënde. Dakord, është reciproke. Pjesën tënde. Dhe në sajt të kësaj të kënaqësisë që ti kishe dhe egoizmit tënd që kishe kënaqur, ishe kënaqur i deklarohesh për Alesin dhe bën shumë mirë. Pra, duke menduar gjithmonë për veten tënde. Do më thënë, ti që kur ke njohur Alesin, ke menduar gjithçka që nuk është e gabuar për veten tënde. Kur ti e ke vendosur veten në pozicionin e Alesjes, është pyetja. Kur e ka vendosur veten në pozicionin e Alesjes? Mm-hmm. Po, varet në çfarë lloj aspekti, sepse të vendosësh veten në pozicionin e Alesjes... Me qëse është reciproke, si që të edhe vetë. Po pra po, vetëm një moment që ndoshta kam menduar të vendos vetëm në vendin e Alesjes, ka qenë tek momenti i deklaratës. Tek fakti në se sa presion mund të ketë ushtruar dhe ke pjesa e afrimitetit ndoshta të tepërt që ka qenë fillim dhe aty pastaj bëra të hapin mbrapa që bëhet edhe debati në studio që lash hapësirën që kishte nevojë.
Ju dha në fund fare, nuk e di, po, jemi shumë po, në fjalët e dhura të themi që është egoizëm, sepse ju ofrua i gjithë, kësaj marrëdhënie dhe kësaj vajze që e pëlqeu më një herë, që na ishte nga të dyja. Po, u ofrua nga pjesa e tij personale, dhe nuk po them se egoizëm në sensin e keq të fjalës, por duke menduar vetëm si për veten tënde, këtë po them. Alesja, duhet të reflektosh mbi këtë. Çfarë ke për të thënë për këtë diskutim? Dy takimet që patëm me Albin, domethënë kishte një afirmitet shumë madh, edhe nga ana ime edhe nga ana e Albit ishte gjithçka që po shkonte shumë shpejt. Pavarësisht se mbas takimit të dytë kemi pasur pak debat me njëri tjetrin, kishim mospërputhje mendimesh për disa çështje. Edhe nga aty pasaj kemi filluar të kapemi për gjëra të vogla. Edhe gradualisht deri atje në atë pikë që unë shkova me gjë. Okay. Do të thënë, e them me fjalë tjera, Bora, atë që do t'i them Albit, për ta kuptuar ndoshta në një gjuhë më popullore, që sikur ti nga dëshira e madhe dhe e mirë që kishe, sikur ja more frymën. Themi ndonjëherë ne, op, po, ja mori frymën kësaj vajze se aq shumë e do. E mirë ja bëri. Vajzat e tjera mund të thotë se ti marrin mënyra se si po e trajton. Mos ndodhi, mos ndodhi ato që ndodhin. Okej, dakor, për këtë jam dakor, po mënyra se si po e trajtohet deri tani, pa thënë këtë fjalinë e fundit. Jo, në këtë sens. Okej, tani merr sens. Po pra, ja ti dëgjojmë edhe të tjerë po me plan. Desha ti bëj një dy pyetje Albit, lidhje me Alesin. Ti vazhdo e para është që ti vazhdon akoma të kesh nitë ndjesi që ke pas në fillim të edhe pas kësaj shputjes. Edhe sa i sigurt je ti që Alesja me këtë rikthimin prapë me ty është e sinqertë? Nuk është momenti për të pyetur. Jo, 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 ja, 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 jam përgjigjen pa më radhë. Sepse janë për çështjet e ndjesive, debati dhe është ndjesia rikthim drastik, duhet ta pyes a ka besim këtë ai rikthimi i saj apo jo? Ndjesit për mendimin tim nuk ndryshon fort. Pëlqimin e fortë. Masi ndodhi ndodhja e shkputja, vazhdon të jetë ashi edhe mas rikthimit. Pëlqimi është ajo që mua, do të thënë, më ngrepi pyetje, është kjo që ti sapo the tani. Sigurisht. Do të thënë se sa reale është Alesja në këtë dëshirën e saj për të më rikthyer këtu. Dhe prandaj për mos tikur me atë pengun që e do realisht të gjë apo po e bën këtë gjë për arsye të tjera, un jam këtu për ta vërtetuar dhe për të qenë vetë i qartë dhe për të qartësuar Alesën dhe për të. Por fikën e ke gjithmonë se mos gënjesh edhe një herë për herë dytë. Albin, në momentin që ti se ke këtë pyetje në mendjen tënde, ti je ngjësia që ke kur je me mua. Çfarë të tregon? Ngjësia që kam kur jam me ty. Po. Kur flasim bashkë. Se mua më duket shumë i përfshirë. Sa... Do futesh dhe ti pasaj në dyshimet kota dhe do kemi prapë. Jo, nuk është çështja të futem unë në dyshimet kota, është çështja që unë dita kontrolloj atë aspektin që... O, Albi, pyetja ishte direkte tani, lëri këto. Verish kur dhe. Ndjesia që të përcjell Alesja në momentin që jeni me njëri tjetrin. Shumë pozitive. Pra kur je me Alesja nuk i ke këto dyshime, po theme. Kur jeni në shoqërinë e njëri tjetrit, pra njëri tjetrit, çfarë të përcjell ajo? Të paktën kjo ishte pyetja e saj. Ndoshta do dua të pak kohë për të dhënë një përgjigje më të qartë. Okay, pa diskutim, Albi ka një dyshim shumë të madh që Alesja mund të ketë bërë dhe një lojë mbi të. Kisha një pëlqim real për Albin. Thjesht da kisha lënë të shkonte. Ka shumë pyetje. Në pjesën tjetër do ju jap fjalën premtoj. Kalojmë në publicitet. Jemi këtyr sërish në studio, jemi duke ndjekur takimin e Albit edhe të Alesjas. Të gjithë pyetjet që keni do t'i bënë pas pjesës së dytë të takimit. Kështu që të shohim edhe këtë pjesë e të kemi që të komentojmë shumë më tepër. Shkojmë tek takimi. Gëzuar, Albi. Për qarë dhe me gëzuar? Në pozitivitet. Pozitiviteti është thelbi. Se po kaluam ndryshe. Komunikimi, po, nëse si... Ethe komunikimi është baza. Dhe sa më pak presion. Por qëllon. Varg nga qaja më macaruar e shumë.
Do e dish me ullësht nervat, ose të me atharosh, si që po fillon pa nga pak të një. Bravo të atharosh, në nerva e si për që ke qënë, të ka rëndë njërë shumë mëndja për mua në shkarazin? Ke të njëherë mori mali për të djallin? Më mori mali për kohët e bukura. Të mori mali? Jo për. Në dhe në ma këndirë më ngezë. Të kove të bukra. Lërë të kove të bukra, mos e hasë saj keqe që është ato sotë i marë. Pse e keqe? Përgjigje shumë në përgjigjësime, përgjigje në mënyrë direkte. Ajo është në mënyrë direkte për mua, po. Kushë shumë? Atë ka munguar Albi, po. Për kove të bukra, për Albi. Atë ka munguar Albi. Je i lumë të ti në qëmë sotë, po. Ti përgjigje njërë se pas taj të themur, jam bëzë jam i lumë të. Përse ti, onë se kam fikë se pëndohë e shkollaj, ti Po më nëmëharë, ta më të bënd tia, pa jo të pëndohën. Mendojnë që është rada jote të një të më bëshë të rifitoj besimin, mënyrën se si ti shikoj gjërat, se ti e di shumë mirë që... Mendoj se është rada e të dyve. E të dyve? Edhe nga ana ime, edhe nga ana jote. Okej, nga ana ime ka qënë. Edhe nga ana ime ka qënë. Po. Po pra, si bjë. Pastaj që ndove? Pastaj... E pash vetën si pronë, dhe më thënë ti di. Bëj qartë të duash. Kusht e ka? Unë jam këtu me bashkej, me kuptëm, po ti di se koti ke këto që do dalë. Shumë duk shë mua. Po jeshtë dhe vitë besim, nuk lidhe me pronën. Albie. Nësi që unë kisha, që ta është, okej, do të njofësh, dili një, do dhe unë të njofë, kur delit me tjera, dhe të shofë. Gjithë e si, kjo pjesa e deklaratës, edhe për mua nuk ishte shumë e letë. Edhe me familjen nuk është se i kam shumë mirë punët në bas deklaratës. Jo në bas deklaratës, po në bas faktët që vendosat që ndrojnë. Por gjithësi, thash dhe i shpjegova që në fund zjedet janë të mijat. Për këtë fakt, sinqerisht, më janë shumë kesh, sepse gjërat shikojnë shumë ndryshe dhe nuk arrin të kuptojnë gjitha gjërat që... Edhe unë këtë i thash që duaj që t'i japë një mundësi, Asaj rrëtë parë dhe mordërnjës për të parë nëse realisht ajo që nisi mes nesh ishte e veq e bukur dhe ajo që e vërtet, apo alesja e vërtet ishte ajo alesja që doli këto dite fundit. Një mënyrë vetë për të mbajtur ty aty? Për të mbajtur mua aty dhe për të reguluar vetën. Dua të pyes fillimisht të dyve, Albi dhe Alesja, quani këtë një rifillim për ju të dy? Një sqarim. Sqarim në takim, okay, po poten... Sa është ka filluar që në fillim. Kjo është një sqarim që të ullim gjakrat... Tentativ për vazhdimësi. A, okej, mirë, më përqejo korrigjimi që më bëth. Më bukur kështu si që thoni jo. Qëfar për ti të ndryshoj tani në këtë raport tuaj? Të një jemi më mirë. Ndodhi gjithë shka, okej, patët edhe ato debatet e forta, tani jeni sërish po mundohani që të thoni ujra, qëfar pret të ndryshoj, konkretisht? Ti shikojmë gjërat si qamë, bora. Janë. Ti shikojmë gjërat më me qëtësi edhe të kuptojmë realisht nëse për te jasaj ndjesia dhe kemi e që kemi për njëri tjetëri, na mund të ndërtojmë dhe diçka mbi atë, duke bazuar të komunikimi, mirë kuptimi edhe të sjellja kundrejt njëri tjetërit. Oke, me vlan. Më bën përshtypje fakti që Alesja thot, tani, Albi donë të melon emisionin dhe me ikë, ndërsa Alesja thot që jo, ti riftu për mu, sepse unë kam qeftet njo për sëri. Momentin që thot kam dëshirë të të një përsëri, të shi thot e thiren takim thot për të sëqaruar. Takim sëqaruar. Ti akoma ke ngellë këtë sëqarimet, nuk ose do me vazhdu një fillim të ri si bje, kësi ta kuptoj me dhe ne, a kuptojnë. Së në ashtë të një pak e një randë se kuptoj. Nuk mund të vazhdo në të një takim, si kur s'ka ndodhur asë gjërë, pa ne folur dhe pa i sëqaruar gjitha gjëra, qërë ndodhi, si ndodhi, pse ndodhi. Dhe nuk mund të kisha një takim normal, sepse ne kishim djenim se cilin nga në të dy, kishte diçka një ngërqë me njëri tjetërën, dhe pa i shëshuar gjërat, nuk mund të ketë një vazhëmësi. Që unë nuk shofë të ti, ma shumë është që shdo fjalë që Albi mundohet thot, ty të atësaron. Jo, që fjalë. Jo, jetë ti e bon para pri gjithmonë, mos e thuj këshu sepse të mgresht nervat. Ta shi këtë djallë dëri gjithmonë duke
koordinu huqet uja ose jo, në ne poshtë jenë, si bjekës? Jo, nuk dori gjithmonë, a i ka kuptuar të një qërë gjërë është më të caronë edhe unë e kam kuptuar se qërë gjërë është mund të caronë Albi, dërë diku se nuk një e mi e shmirë. Si është mi aftonë që mos ja bëjmë njëri tjetër të të gjërë, ose momenti që e bëjmë e shaka, jo me tendencë tjetër. Alesja, mund të kam shumë dyshime për gjithë sësë. Ishte një moment kur Albi të thot që të pyt ty dhe më thënë atë ka shku ndërmend, atë ka mungu diçka rreth pjesës që keni pas bashkë. Edhe ti u përgjigje në një mënyrë i the që më ka mungu momentet, jo personin një fjallë. Esh nuk doja që t'ja thosha drejt për drejt. Se ne ta që kuptojmë për pjesën dhe që Dalbi është i deklaruar me ty. Përsa ti nuk ti i deklaruar Dalbi. Po kjo, nuk doja t'ja thosha me që Albi që ndronë akoma në studio, po. Edhe është rikthy për ty, a do pengoj kjo gjë që ti të vazhdosh njohjet e tua, pëlqimet e tua, kuriozitetet e tua që ke këtu mbrenda? Jo, nuk më pengon më, sepse nuk e kam marrë më në atë lloj sensi. Se kemi pa të gjithë, domethënë pjesën që nisi si formë kritike të hapë tu mbrenda studio, po. Për pjesën sa afër që ndonte Albi ty. Ajo është në rregull ti qëndrosh në personi, po e vërejtëm të gjithë që nuk kishte asnjë lloj momenti ku ne dy mundeshim çdo kush nga ne do të afrohemi, do të flasim diçka. Ja, ti ke përgjigje Alesja. Jo, në këtë moment domethënë gjërat janë shumë ndryshe, domethënë e kemi lënë njëri tjetrin. Albi më ka lënë liri edhe unë e kuptoj tani. Se pavarësisë okay. Më parë mund të thosha që ok, më ka lënë liri nuk e ndjeja, ndërsa tani okay. E ndjej komplet. Imi më të distancuar, flasë me shqetësim, që gjë është më mirë. Okay. Do e thosha një diçka të rëndësishme dhe për kuptuar pak Alesjen edhe Albin, sepse ka një veçanti shumë të madhe kjo marrëdhënia e tyre. Edhe dua tanis duke ju bërë të qartë që çdo marrëdhënie dashurie ka specifitetin e saj, është specifike në llojin e saj dhe varet shumë nga mënyra se si njihen. Kush është specifika juaj? Fakti që ishit nga ato lloj marrëdhënies apo dashurisë që krijohen më vonë, që lindin me një zjarr të menjëhershëm, që një lindin me një vrull të menjëhershëm dhe një më pëlqim shumë të madh, që është një pëlqim fizik, një pëlqim emocional, një pëlqim here, nuatje, shisash, se pastaj nuk mund të flasim shumë për racionalitet këtu, sepse koha është shumë e shkurtër. Dhe çfarë ndodh? Në këto pëlqimet e mëdha që nisin me një herë me një vrull shumë të madh, ka një problem që mund të zgjidhet ose mund të bëhet shkak për prishje. Problemi është që kur vin duke u njohur dy personat me njëri tjetrin, përveç kësaj tërheqjes madhe të shqisave që kanë dhe që ndihen shumë mirë, kur vin duke u njohur personalisht me njëri tjetrin, aty mund të bëhen shkak o për të forcuar dhe për të krijuar çiftin ideal, po themi, apo një çift të mirë, ose mund të bëhen shkak që këta dy persona, dhe pse u deshën shumë, mbaron gjithçka. Dhe pse dëgjojmë ne në jetën e përditshme themi sa shumë duheshin gjuna, pse përfunduan kështu, domethënë të ndar. Nuk e di, më kuptove se çfarë duhet të them? Un thash para pak minutash që ajo që un dua dhe fakti që qëndrova është pikërisht për të arsye, për të parë që për te asaj ndjesisë aty vrullit, aty emocioneve të bukura, a mund të ndërtohet një marrëdhënie për te kësaj gjëje, domethënë me komunikim, me tipat e njëri tjetrit e të gjitha këto? Pa diskutim, se kjo i mungonte, apo jo? Sigurisht. Je i ndërgjeshëm dhe ti që deri tani i mungonte marrëdhënia suaj. Nuk ka qenë më shumë te pjesa e ndjesisë sesa pjesa e logjikës. Dhe unë tani do të shoh, a qëndron dhe logjika dhe ndjesia në të njëjtin vend? Dhe që të qëndroj kjo, do ta them pastaj në mbas pjesës së tretë. Okej. Shkojmë tek pjesa e tretë atëherë. Si ndihesh Albi tani? Si ndihem tani? Më qet. Më qet jam. Tani se dia është që më ka kaluar ai nati, ajo mërzia, apo është fakti që je ti pranë me. Kujt ja lëm? Kujt do të t'ja lëm? Do të t'ja lëm kohës. Ta tregoj. Ka normal që ta tregojmë. Ti si ndihesh? Ti kujt do t'ja lësh? Do të të bëj qefë. Jo, do të vërtetën. E vërtetë do të bëndë dhe qefën, pra. Mund të jesh nër të pak të tërë, me që në asë me gishtat e dorës nuk numrohen, në rastën e jetë që unë japë mund të të dy, do. Kënë bë flokët? Yes. Të shkojnë. Inshallah nuk bënë një gjë tjetër. Kismet. Po pëse qëtë keshë ka? O, zotë.
po s'ka ndonjë gjë të keshe. Njëri ju thjesht do të që të ndihet akoma më mirë me veten. Po, a e mban mend ti ç'a? Po nuk është kjo gjë, sepse ti më them nuk vlersoj pamjen pastaj. Po mimi dakord, nuk diskutoj. Por thash që në atë periudhë bëhet diferencë. Ti më thua tamam. Ti s'm bën përshtypje që këtë lloj çiltërsie, buzëqeshje, shkëlqimin në sy, këtë lloj qetësie që ke kur flet me mua, nuk e kam parë ta kesh me ndjem të tjerë. Po këtë lloj nevrikosje. Asta s'ta kam parë ta kesh me ndjem të tjerë, do të thotë që vetëm mund të jap këtë lloj emocioni është forta, si për mirë, si për keq. Mos kanë po mirë të më japësh vetë shumë mirë. Mos kanë gjë që luan atë. Sa di? Çfarë mendimi ke për flutrat? Oh, ja dhuroj. Ja dhuroj? Po unë me kisha felin për ato të stomakut. Ato në t'japin dhe si shumë bukur. Dhe më thënë t'i keni si të bukur, në? Me ty? Pa. Kërja me lumëtër dhe kërja mirë, kërja mi të qetë, pa. T'ja flutrat, në? Ti, ke flutrat? Po të pyës unë gjithë mund më këthesh me pytje. A vashë ka më... Qa problemi ka? Të të pyës dhe unë. Ti si me ndonë, për aj sa më ke njërë, për aj sa ke parë, për reagimet që kam bërë. Si e shef? Të vogla. Imaginoj kur të rritet flutra, të japën krahë, po, po. Bëhet e bukur. E do ti të gjë? Qoftë se vlen për të rritur, pse jo? Inshallah. Mos e apri krahët. Flutras? I, shumë e dhimshme kjo. Inshallah. Ta dish të gjë që ti shumë e dhimshme kjo. Nuk i presi. Ti të kujdesesh për gjërat që do. Mendohem shumë. Mendohesh? Që të kujdesem. A të pëlqen kjo? Qa të thuash me këta, më pëlqen kjo? A të pëlqen kjo? Jo. Po, më pëlqen. Po, sigur dhe të kishe edhe ti një kësho. Se kam bajtër. Do e të sërrohesh më njërë pastaj. Nuk ka rëndësi në qëfë se mbaj në dorë, apo... Ku e mbaj? E mbaj në qantë, apo e mbaj në gjep, apo e mbaj në gjep, apo e mbaj në diku tjetër. Ku e ke? Ti kështë dinga e ke hedhur, as vetë se mbaj në mëndë ku e ke qurë. Du të ta shofë të vë në studio. Jo, se vë. Do të atregoj në backstage? Jo, s'du në backstage, në studio. Po më duket pasaj si kur... Ha? Albi? Kjo vajza? Kjo jo, kjo vajza? Ashe jo, tja vla. Më duket komplet fakt i krym. A kemi ma të regon backstage. Njër. Ok. Të së pëlqen kjo fot? Fakt i kryer. Të së pëlqen kjo gjë që mund... Jo, së më pëlqen. Nuk e dua unazën tënde, thot Alesja, se kështu do duket që jam e jotja. Faktikisht kisha thënë dhe diçka tjetër Albi që në momentin që do mbaj atë unazë në gishtë, gjithë çunat që janë këtu do më shikojnë pastaj si motër, nuk do të ketë njerëz. Kjo është një situatë që ka ndodhur në fakt edhe me djem të tjerë që i kanë bërë dhurata vajzave të tjera, madje ka vajza që vazhdojnë të mbajnë ato dhurata. Kjo çfarë tregon që këto vajza i përkasin atyre djemve? Ja ecë e para që tund dorën. Kjo do të thotë që Efi i përket Bledit? Jo, nuk është në këtë sens fare, po në lidhjen ti me Albin, do të thonë marrëdhënie në njëjën që kemi bashkë, është pak më domethënëse se kemi pas. Edhe unaza ka një simbolik po, më të fortë se byzyli i Bardhës, se plus është e tija. Ne tepër për ne që plus është personale, plus është ime brama. Finalizon pak finalizon pak marrëdhënien. Okej. Okay. Unë Alesja e shoh se o kalu një loj shumë mirë, shumë një lojtare e fort. Falim derajt. Ti arsye më se është Albi këtu, jo mi bindur se e ki bu vetëm me dal mirë në publik, për asë një sanë tjetër. Kuptoj dhe ty, Gjafer, ke drejta me ndoshtë të Albi shumë u deklaru edhe krejt mundësit e ti t'i gaja op ty, edhe ti apet... Shikoj, jam në një moment që nuk interesuar fare se si mund t'a marrë është ti këtë pjesë. Mua më intereson se si e merr Albi dhe se si ndihet Albi. Se sa e vërtet unë jam me Albin, i takon vetëm ati. Asë një jo tjetër. Në qëfë se aji, më ka lejtë këtu dhe i beson, gjitha saj timës për mua s'ka vjërë. E përgjëndi, edhe Albi në fakt një pjesë tjetër të takimi që dhe familja ti i pikërisht për këtë ishte kunder, se mendonin që rikëtimi që i bërë ti Albit në program ishte më shumë për të pasuar ti. Po, vetëm për me dalë mirë publik, për asë në san për ta njohur më Albin, do kisha lënë të shkonten, sidomos në ato lloj gjendje që unë isha, do isha shumë okay. Po thjesht ishte dëshira e madhe imja që ai të rrinte këtu. Shiko, të jemi sinqert, ky ka qenë dyshimi im i parë. Vlandi unë ja kam thënë edhe në takim që mos ndoshta e ke bërë gjithë këtë gjë për të larë veten në raport me gjithçka ndodhi.
Por, falni, duke pasur gjitha këto pikpyetjet, këtë gjë dua të qartësoj dhe sigurisht nëse ndjesinë e marr unë që ti nuk e ke bërë këtë gjë për të larë, por e ke bërë se realisht ke dashur të jesh me mua dhe të më njohësh, mos e vrim mendjen se çfarë thon të tjerët. Nuk e vras, po thjesht desha thosha që çudia më e madhe tradit zjat. Edhe ai vrull i madh tradit zjat. Jo, nuk është shpreha, nuk është lesa e rëndur. Mos ka po duke thënë shpreha, ti mund të qëndroj kjo se thuaj, po qëndron për gjëra të rënda. Në fund fundit, debatet tuaja nuk ishin bazuar te një gjë e rëndë. Ishte thjesht fakti që unë ju theva ardhi dhe trafuar me dikë tjetër dhe kthehesh dhe i thua më fal tani. Jo, jo, se të trafuar. Jo, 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 ideja është ti presioni. Ti thua se unë ofendova. Ti shpjegoj që dakord, pra po aty tha diskutua një rrugë që ti vetë që e kemi. U bë një reaksion zinxhir reagimesh që u rëndua emocionalisht midis ju të dyve, po nuk është se kishte në thelb diçka konkrete që ju prishi juve apo që duhet mendoni tani hajta ka përcel apo hajta gjutis këtë që ndodhi. Të paktën nuk shumë mendoj. Kjo është arsyeja që unë jam akoma këtu, sepse unë e kuptoj shumë mirë dyshimet që mund të ketë si Xhaferi, si kushdo tjetër këtu brenda për pjesën e të larit imazhin e saj duke pasur pastaj presionin që është bërë publik dhe të gjitha. Por që ajo që mua më intereson nuk është fjalët se ç'a thon apo se ç'a mendon, është marrëdhënia në bazën e saj. Patjetër e drejtë edhe kjo. Këtë gjë dua të kuptoj. Ku qëndrojmë ne të dy me njëri tjetrin, pavarësisht ç'a mendon ti? Dhe në fund të kësaj pjese po më mbeti në mendje edhe diçka që i the Albit, po flisnin për një ndërhyrje që ti doje të bëje dhe i the Albit atë vjen keq që nuk i provove kështu. Për çfarë i kishe fjalën na e shpjego pak? Jo, po, ishte fjala tek buzët, a që, pse jo, në qofë se do ndije më mirë, në qofë se i bëje dhe kam dëshirë, që problemi ka? Apo të gjeri më rakë që si përvove kështu si që ishe? Ti tani ke bërë një ndërhyrje në buzë, po mirë ka akoma. Ka akoma, të kështu, ka akoma, për është në edhe pak. Kështu në edhe pak, si përvoj Albi, dhe kështu dhe ashtu. Po s'ke nevoj. Do të shkojmë në një hapësir të shkurtër publicitare, sepse ky ishte takimi i Albit edhe Alesias për këtë javë, ndërkohë që në pjesën e tretë të programit do të ndalemi tek takimi i Azemit edhe Rushës. Pas pak. Jemi kthyer sërish në pjesën e tretë të programit, ku do të ndalemi si që thash tek takimi i Rushës edhe Azemit. Shkurtimisht, do më thoni diçka për këtë takim tuaj? Kena kalu shumë mirë, edhe pse Azemi apet me ato emocionet e veta, jo më ndu. Jo më ndu. E pse nuk e ka pranuar ton kohë? E kanë marrë këta si dobësi, mirë, po nuk çndron atë. Jo, e kanë mirë, po apet. Ti ka qa ato emocionet, jo më ndu ton kohën me jahesë. E lam këtë pjesën e emocioneve me Azemin, tani për ca muaj, sa të bëftot, do themi e kisha nga i ftoti, ja? Pas taj do i kemi jahesë. Azemi është, e kumbrit që është tip emocional, jo vetëm që është në takim, për e ka ato emocionet e vita shpesher, po kena kalu mirë. Oke, kjo ka rëndësi në fund fare, shkojmë shojmë atëherë pjesën e partë takime. Ndalojmë këtu, ha? Si duke ti këtu? Mirë. E kisha fjallën këtu, në përgjësi në Tiranë. Halo, si jam ambientu, po mirë, ka shkanë që shë këmë që nuk mojë mu ambientu, po mirë, është njërë për njëherë. A kime nuk që kisha zgedhën e ty në takim? Takimin nuk e prita, të thënë drejtën. Se nuk e prit? Po, më duke disi si ti e ke pa dhe reagimin tem që kur të thash që thjesht e ke zgjedhë këtë qete për protagonizëm. Edhe më dukë se unë nuk jam asil loj tipi, edhe më dukë tash kalove kejt të quna tjerë, mirë po të ndrejtën surprizë. Jam shumë tip selektiv, se unë i bëj këtu që 3 muj, vetëm 2 herë kam pas takime. Fakti që e kum po edhe në backstage në ashtë atë të nkonë më kja afru, të nkonë të mnajt gati, edhe më ka pëllqy që ajo gjonë, edhe tash pëse jo ta takoj një herë Azimin kështu mi. Qëfar përshtypjet? Në kilo përshtypjet mira, po vetëm shkaku që të kum po që ki pas emocione shumë, edhe qëta shak i emocione? Dhe në drejtën shumë e li. Po ti e ke emocione? Tof, kam shumë që në hajë. Pa, ti ndrojnë gjupët? Ja, mirë. Mirë, ka shkanë. Të thash që më përgjen shumë sot. Faleminderit, edhe shumë. Gjina shumë mirë, se një e kam regullë të veqa që veshën e bëj gjithmonë ashtu si gjithë. Kam qëtë tip elegant, i përqej femrat elegante.
Gata. Ja, apo, ha? Pak ma gata së mund. Student, unë kam qaft jam zotni më konë me këmisha. Më konë të manë zotni se unë jam një femën klasike. Edhe tjesht kam qaft partnerin të më konë zotni. Zotni, zotni dominus apo zotni si? Pa tjetër se moshlu duhet më konë gjithë dominus të femëna. Në posim, shef mu, duken që jam të dominus apo ja? Nuk e di, së më i më dhoni përgjigje ta është të salë, nuk pët njofë mi, po duke që je. Po normal që më pëlqen, se une nuk kom qef të një lidhje kur të armën, kur ta kam me dominu une, so une jam femën, e nuk kam qef me dominu, pa tjetër që jo, po moshli i kohie ma shumë me dominu të femëna. Unë kom qef me dominu kur femrat acaron. E i shala nuk ma bje punën, mu acaru. E po atëherë, në qëse atëherë dominoju në ty, këtë në regullë jemi. Që atëherë ka më bua, shto diçka në ekstra. Jo, ama vesh si Mikela jo. O, zët, edhe këtom. Edhe këtom. Jo, ajo është e ti, për. Ne, i se s'po du me folë për kërkan, si dhe mas për atë personin fjallë. Mos ma prish takimin. Ja, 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 takimin vishka më të ndrisht. Se mos jenë dominant shtratë, se kështu duke shumë i amel, shumë i urqë. Ja, dominantën e shtratit ta të regoj vetëm kur t'jemi në shtratë. Flirtimet a të pëlqenë ty? Pa tjetër, kuna nuk i pëlqenë flirtimet? Jo, që për shembol mu nuk më bojnë shumë përsi. Me që është takimi i parë, nuk kam qefë dhe shumë flirtime. Se nisët shumë me hare. Qka e ndjenë e bënë, okej? Qka se ndjenë më se bëj? Kam dëshira di që rrjedha e bisedës takimi e parë me shku pak më serioze. A i tashtë nuk i nevoj me marë, se one vetëm për të provokaj edhe për të nguce. Ke frikë nga... A ke frikë nga inajsia? Kujtashtë! A ke frikë nga inajsia? Vecë po më gjunë po. Jo, në të i tapështë të jetë, nuk gjuj po është. Ke du të ftofte? Apo ke emocione? Unë jo, përbes jo. Ti? A, dynë qa dojnë me thonë, dynë të ftofta. Qa dojnë me thonë, dërte. Qa o të vuj dikush për mu. Nuk më pëlqen të flirtoj, thot Azemi, në takimet e parë, ndërkohë që në këtë takim të pam, o po flirtoj e këtu, ose të kemi parë një herë kështu. Jo. Ishte më provokues, më ngacmues. Jo, thjesht edhe Rusja ka vrejtë që takimet e para nuk më bën përshtypja dhe shumë flirtimi shumë nuk e di që. Farë gjithësi e ti e Rusja? Gjithësi të mirë, rahatshëm, urtësi. Rusja, ti po thuaj që partnerin tënde do serios me këmisha. I ploton Azemi këto. E që ka vërë sot pik, që ka vërë sot. Që ta është dhe që pesha po. Mirë, ishte dhe një moment tjetër që po komentoni cilje në Mikelës. Po e komentoni të dy edhe në fakt ajo që vura re është rrushe, që sa përmëndet emri i Mikelës ka një ndryshim humori. Jo, nuk ishte me konzencë. Thjesht nuk e dipë se dulte Mikela, thjesht thash ma prish takimen, Po e po është vazhdoj apet e hikja atim, se përndushe e kësha lo takimin këtë, po në regu. A unë nuk e kom pas me qëllim ty me të atarru. O, s'ka ngjerë fiksimi vjetër, ka jo pritë që është e është me tëllë se kash. Ja, unë fiksimi vjetër për ty. Se di? Ja, unë ty e kom, u zgjohën më zgjes, e ngojnë një këngë, shumë e bugur, kënjë në pramverën e vonë nuk qelë të rëndë fili. Kjo nga përshru neve dyve, se unë ty të njohë për kjo dhe mos shumëti. Kjo se më përpare i ke pas sa backstage me mua, s'u dha mundësia dhe aty doli dhe jam selektiv. Sa backstage i kom pasën me ti unë gjithë. Jam selektiv, do me thënë ty të pas ka zjedhur, i ke refuzu ti goca të më përpare dhe doli të i selektivit. Unë dua të kuptoj diçka më tepër nga kjo diskutim, sepse ju po flisnit për të qenit acaruese dhe morët për shëmbull Mikelën. Unë këtu dua të më betëm. Po ja Mikela është këtu shembu që jepër... Mikela, si e përmenton t'i këtë fakt që disa prej djemve të referohen t'u si acaruesët? Dhe më të marrin për shumbull Mikelën, kur t'i të për këtë temë. Disa ve ju duhem acaruesët, disa ve ju duhem eksituesët. Dhe të si kam ndaj për ashtu. Dhe të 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 kam ndaj për ashtu. Nuk e pesi e bëri fityrën dhe një qukë knajsa. Rion, ti si e shë Mikela? Si më duket Mikela? Si e shë ti? Eksituese, dhunshme, po mënyrë pozitive. Cëla për ty nuk e eksituese? Ta bëj pytjen, cëla për ty nuk e eksituese? Cila për mu nuk është eksituese? Mirë, kur një femën është eksituese, pëse mësë me thonë jo? Jo, për ty kret janë eksituese, kret afrimiteti e direkt të bënë, nuk e ki problematë. Doja, nuk janë kret eksituese të bënë. E kena po, nuk është problem. E kene po.
U e fingjelon. Tosha, u duk sikur e hodhe një kunj në fund të takimit për duar të ftohta. Ma shpjego pak atë. Hm? Pak. Dikush po vuan për ty? Tash nuk e di se kush po vuan për mua. O cili ta pret mendjen? Po ta shohëm. Sy ta ndenga Elioni. Duhet të marr pak sekret, pjesë. Vetëm pak. A bën, lutëm, Bora? Jo, pa. Pse për gjithë? Jo, tani pëse më s'ta temi? Jo, ti duhesh më përgjigjesh. A, kam pa tjetër më të përgjigja? Po, pa tjetër. Që po ta burë. Po, pëse më të përgjigjesh, vërshë në përgjigjesh? Po, nuk, hala, nuk po du me la me kohën ta shafë se s'jam edhe shumë e sigur. Po, ti me dojnë që dikush të në studio po vuan për ty? Nuk jam bora shumë e sigur, po dua edhe pak me kohën me po, tana e tham. Besoj se e tham. Mirë, më ndihmoni Ariani edhe Mevlani si dy asistentët e mi. E paska vujtjen shumë keqe. Ta pyesim prap Rusha. Se është ai që mendoi në paska vujtjen shumë keqe. Ju thua? Për kë mendon ti Mikela? Për ato që mendojmë të gjithë. Gjithë më bëu. Për kësaj sinqare që është për Erionin. Ma thua. E ku po dënë që është për Erionin? Është për Erionin. Është për Erionin. Bora, po ti je kur ja bën pyetjen te a den kjo këshiri direkt Erionin, kështu që ta është nga spjegat dhe neve. Mendojnë që Erion i vun për ty? A mendojnë? Shala po vun dhe ne asho. He? Tu e? Stu më da përgjigje. Zda? Lërë që uftë. Ke japin përgjigje vetës në pra. Mendojnë për Erionin. E lëm këtë diskutim, e lëm. A tërë të japë disa informacione, që dhe mirë të më pas do të kalim të këpjesa tjetër e takimet. Marja e vitaminave dhe mineraleve të nevojshme për trupin tonë është pothuajse e pamundur. Kjo gjë nuk duhet të ndodhë, sidomos në sezonin e uljes së temperaturave dhe pandemisë. Prandaj ju prezantojmë markën gjermane Taxofit. Taxofit ka gamë të gjerë sa i përket produkteve të tyre, si Taxofit vitamin C, e cila na siguron dozë të lartë dhe me çlirim depo të vitaminës C, që siguron furnizim disa orë në trup të vitaminës C për dallim nga vitaminat e zakonshme. Vitamina C na mbron dhe suporton imunitetin ton, po ashtu na ndihmon kundër lodhjes. Vitamin D me mini kapsula në dozë të lartë që mbështet imunitetin ton, sistemin nervor, muskujt, kockat e tjerë. Taxofit magnezium që na ndihmon për mirëmbajtjen e zemrës, muskujve dhe sistemit nervor. Taxofit gjithashtu ka në gamën e vet vitamina e minerale të ndryshme si B kompleks, kalcium, hekur e tjerë. Taxofit është markë gjermane me traditë prodhimi 190 vjeçare që me padyshim mund t'i besojmë shëndetin ton. Jeto shëndetshëm me Taxofit, prodhuar në Gjermani. Shkojmë në pjesën tjetër të takimit. Wow, Azem! Nuk e frita, që ka që në matë të qete? Ajde, su. Dhe o rrush. Më nderit. Më është pare, nuk e frita këtë pritja. Që jam për ty? Më nderit, gjëmë, gjëmë, gjëmë. A ta ja këni për qatë të më në ty? Mendoj se ti meriton shumë më shumë se lule. Faleminderit. Takimin e parë ka shku çka shku. Takimin e dytë të mla me prit. Takimi i tretë është perfekt. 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 Dhe e vërtetë. Atë e gëzuar. A dha më shko ku që e vlerësoj shumë këtë gjonë që e ki po për mu. Se tjertë nuk e kanë ba, edhe pse e ku më pri që duhet për kanë ma gjentil, se une e ku më cikë që një ma shkëllë kam qafë shumë ka gjentil, edhe më ba dhe me ndje shumë. Tja jetë tip kështë të gjelës. Mendoj se ti pjesa e gjelëzis njës dikon të kur ki më pëlqim për te. Se të nuk ma mërë menja që do vi dikosh ma e gjasë të ose ma bukës të te. A jo të për që jabë dashni shumë, a pak? Shumë. Duhet jetë nga dy janë. Këtë regu se e ke një motë në Gjermani. Ajo banon pikërin qytetin ku edhe unë e banajet. A ke dëshirë me një nga të motërës, afer motërës? Pa tjetër se po e fakte. Pra me e. Ok, Azam, a ke diçka diferenca me zbulqimit në smeje edhe anës? Anë nuk e një. Takimet edhe pse takimet e sajt nuk i kanë shku mirë. Po pikërisht që ajo bërë po më bëmë për kureshtje. Okej, që ka të pëllëshën të më përshë? Eleganca jote, më bëmë për shtypje, zëri, buzët pak. Veti pak ka? Pa. Dukë është djollë mirë. Po të shumë me kohën, se këta djemë të mirë të nga përdojnë shumë të këshë.
Po më doke se e pas keni pjesë nga të nënë mes. Më së këshur shumë se zbanë. Po, po dykën tjetër ki i pjesë? E, jo, s'kam. E? Jo, nuk. E sigur? Jo. Po ty rrushat pëlqen peshku? Më pëlqen krejt frutat e detet, po kruj do kështu më pëlqen ma shumë. Po kjo peshku i mau përba? Të peshka qani e, nuk je. Ke qenë me të hongër peshka qani? Një zbën më hongër peshka qani, se... I jetë në fëtë. Mm. E din të rrushës se frutat e detet janë afrodizjak? Do kështë nuk den, po... Shumë po den. Yeah? A zem me të përvore kja, po me fjallë, me të nime. Që... Jo, nga e kom me të bome. Po, po për një femë, da ki bona i qmendori. Po një qmendori jam vetë, pra ndaj. Të pëlqen qmendorie? Ka një arë, pëlqen, ka një arë nuk më pëlqen. Ta shumë vore se qëfar qmendorie mund dësh me bo. Po për dashurin të rrushe, që ka mund me bo të? Nëse ma jep anë ndjenjen shumë të mirë, partneri jam të arë në më bëjt gjithë shka. Po pëse për të thupat njerë, jo, thuj, në që se ti a zemë, ma jepën. Në që se ti a zemë, ma jepë atë një gjenje. Që është të mund të qekër, ma ti a zemë. Okej, ti a zemë, nëse. Nëse ti a zemë, ma jepë atë një gjenjen, ka me bo gjithë shka. Jo. Pa tjetër se po, da. Te, që kështë më bo për një femën, për mu, për rrushen. Për rrushen, veç rrush nuk isha hungër. Në rrushën. Vesë rrushë nuk isha ngërë. Se që kisha ngërë? Ty. A, okej, nëse ki dërëm, ki me fitu, nëse s'ki dërëm, ale nuk i kam qarë dhe jam që durzohen me njëherë. Mirë, interesante edhe kjo pjesë e takimit, por ajo që parë më bënë mua më përshtype më shumë Marianë është Azemi, që nga takimi fundit që ka patur në program, dhe të kjo takim që e shojmë sot me rrushën, duke si më me vetëbesim. Azemi ka një ndryshim rënjësor, do më thënë, edhe që e shëqëron dhe me ndryshimet në lukë, me flokët në veshje, në sili, me tërë, arë sigur, ke shkelur tre fazorin. Marianë, unë të më mirë. Në mërëshumë mirë, kanë gjithë, kanë gjithë karaktere. A, bravo! Bravo! Ja, ose, nuk e ndrove dhe karakteri. Ja, ja, unë se ndroj, por asë këndë. Po, ke një... Ke ndryshim, edhe... Ke një ndryshim pozitivje, për shtakur në mirë, po të regon vetë vete, në të sens, na dukesh më ndryshe se je më i qliruar nga ndoshta emocione, dhe po ato, ndrojtje që kështë nga telekamera. Unë e Brarja, pëjbëj mundi mirë. On e përbëj mundi mirë, on e për i shliroj ashtu krejt. E pas i vërtit mirë se jam përgatë të revisoj. Po edhe besom se edhe anën tjetër edhe unë jam një shumë i mazime, nuk e kum prit kur i kum po ato epizota tjera, takime tjera, kum thonë inshallah kaloj mirë me top. Ti e vlerësove këtë takim në krahasim me dy takimet e më parë. Po pra këtë dhe i parë shkoj si shkojt, i dyti më lanë të prisje, këj treti ishte perfekt. Ishte shumë mirë, jam dje shumë mirë. Duke shumë si kunja këto, mos doje të flisje për dikë tjetër? Ska gjo, se vjetë takimi e ditë, pa mërët. Po, kishte diçka aty, nuk e di, rrushe pash për herë të parë, sikur me Azemi dhe me thënë drejtë dhe nuk e prisja. Po, i kaloj pritshmëritë e mia, kishe një në zë, në qëndrim, në të tëra, sikur kishe një ndjesit mirë, për herë të parë pash i po provoje pak emocion pëlqimi duke ndejtur me një djalë. Ja, që ato Ariane që i ka thashë se jam dy mirë, edhe më ka bo mundi shumë mirë, edhe me full shumë lërshëm, edhe tash nuk më mi ofendu këta dy se që shë janë të më këshirë. Nësë ishte prej ushimit afrodiziak, që ta zemi që ishte zemi. Ushime, edhe pësa jo. Po, Ariane, shumë e shumë e shumë. Ushime, edhe pëse në karë pak me funes, po jo. U kanë Azemi që më ka po mundi mirë. Që shë thash me rrushëm të këm kalu shumë mirë. Inshallah, vazhdo në kështu, kom pëlqim, kom kureshtje. Mirë po, ju kisha luqë që me provokime mos të vazhdoj se. Nuk i ka punë të edhe aqmime. Ake momentin kur dozohë është, unë nësë kom qa më të ba. Se bura këta për lypin sigurin me ta kem të parë, unë qëm t'i kuptu. Momentin me ta kem të parë e lypin sigurin. Ka dale, ma ka dale të lutna se, ku? Aja është këtë në regull, ama mi për provokimet e shpeshta, në bëjnë edhe mu stip, si gjithë kom. Oke, po stip e s'kom qa të baj, baj. Qa më të bërë? A më tërë mbra pa të në kohën? Po ti e se vlerëson që unë nuk bëj provokime me goca tjerë. Okej, bëne. Ska në bëne.
It's okay, nuk është diçka. Nuk e ke problem këtë fare. Jo. Zbesoj, po. Po kam qaf bele më të pa. Pse jo? U do më pa, me kë? Ja kjo e real. Tani azem jemi edhe këtu. Çka ka të të mbledh për mbrapa? Çe mu sun pëlqen. Po shoj çfarë ka. Po bëna provokime nuk na nuk ka një sikur bën një provokimin, më ju i provokoni komplet djemtë të thonë gjë normale se shtohet emisionin. Momenti që na provokojmë një ose dy femna, tranon. E ja, a, s'është vërtet. Po jo, ne ku bëj kauzën ju po zotë. Nuk është vërtet. Ja, ja me Rionin tek apo. Jam drejt. Shumë mi mirë, ti ka ju kudoni, ju kudoni më një herë sigurinë mi apo ju. Tani momentin ku ja vona na juve sigurinë, i bëni ato gjëse që shi bani. Po lut na Marian, lut na Aman, lut na. Ti nuk e ke problem. Ka të drejtë që në momentin që provokon dikush dikën tjetër, ju më një herë marrni flok. Se do një momentin totale të ju. O, po jo, juve mi avdo sigurin, jo e merë një molin. Me një herë, edhe reagoni edhe shkoni bëni provokime edhe sa sputhi këto, kështo. Këtë drejtën, se qka? Po dhe e qka me bo në ata na? Na momentin vetë që, vetë momentin vetëm që pëllëshona ka një fjallë, ose fjashti dorën që shdo, jo provokime, provokime. Nuk kam më kohë, më vjen keshë, ndoshta nesër do të kemi më të i përkohë edhe të rikthejemi disa temave të caktuara, për sot kemi kaluar çdo minutash të mundshëm. Unë ju uroj mbrëmje të këndshme, bashkë do të jemi nesër. Ciao mama.